Pone, sot ndihem përveç që është për vjetori dhe i kujtojmë të dytë Recep Malin edhe Nui Berishën, kemi ndjenjë krenarie. Për ne për vjetori është një lloj feste, jo veç e familjes, po edhe e Gjilanit dhe Anamorovës, ku presim shumë vizitor. Të flas për këtë shtëpi është duhet me të vërtetë shumë kohë, se me të vërtetë kjo shtëpi ka qenë edhe jo vetëm miqja im që ka zhvilluar veprimtarinë këtu, edhe Nui Berisha dhe shumë tjerë, po ka qenë edhe si baze lëvizjes ilegale, të rite të reja, jo vetëm të Kosovës, por edhe në viseve tjera shqiptare, kanë ardhë këtu, kanë marrë frymëzim, kanë marrë mësim, edhe masi migja im është burgosur dhe ka qëndruar me gati 9 vite në përbugjet Jugoslave, kjo shtëpi ka vazhduar punën dhe primtarin e ti. Unë këtu pranë me i kam dy familjarë të Recep Malës, po fillimisht pak për tregus, për shikus, po tregoj, për ata që nuk e din se kush ka qenë Recep Mala dhe Nuhi Berisha. Këta kanë qenë dy shokë, cilë si student në Prishtinë kanë fillu me lëvizje ilegale para UÇK-s dhe janë rezistenca e para armatosur para UÇK-s. Sot 40 vjetë, në kodrën e Trimav, Qyshnjë Ndrysha dhe Sivranjevci, Recep Mala dhe Nuhi Berisha kanë luftu me forcat serbe për rreth një ditë dhe pas mesnatës në orët e mëngjesit të 12 janarit janë vrarë nga forcat serbe. Kështu që unë pranë vetës e kam mesën dhe nipin e Recep Malës. Mesa është Reza Abdyli, përshëndetje Reza, dhe Alban Mala, nipi i Recep Malës. Përshëndetje. Përshëndetje. Apo na tregoni pak se çysh po ndiheni sot? Po ne sot ndihem përveç që është për vjetori dhe i kujtojmë të dytë Recep Malin edhe Nui Berishën, kemi ndjenjë krenarie. Për ne për vjetori është një lloj feste, jo veç e familjes, po edhe e Gjilanit dhe Anamorovës, ku presim shumë vizitor, jo veç prej Anamorovës, po prej krejt Kosovës, kështu që e kemi shëndruar në një lloj kremte për jetën edhe veprën e tyne, jo veç tyne, po të secilit dëshmor që ka dhënë jetën për Kosovë. Për atë kemi sikur lloj sinistitet në dorën, sikur 17 shkurtin, dhe ndihemi shumë krenar, po edhe me nostalgji, sidomos për njerëzit që familjarë të cilët i kanë e njohin, e kanë taku gjyshin, se unë kam gjysh, po nuk e kam taku, asnjëherë kam lindë pas vrasjes ti, fix 12 vjetë pas vrasjes ti, në ditën e përvjetorit, unë kam lindë me 12 janar, kështu që është një simbolik kogja interesante dhe për neve është një ditë me angazhime, me miq, me familjar, me shok gjyshit, të kështu vazhdojnë. Alban, apo na tregom pak për shtëpin këtë, për shohim edhe flamurin këmëtar, sot kjo shtëpi edhe ka me u shpallë në mbrojtje, apo? Po, sigurisht. Po, të flas për këtë shtëpi është duhet me të vërtetë shumë kohë, se me të vërtetë kjo shtëpi ka qenë edhe jo vetëm migja im që ka zhvilluar veprimtarinë këtu, edhe Nuhi Berisha dhe shumë tjerë, po ka qenë edhe si bazë lëvizjes ilegale. Për këtë shihni është edhe një plakat që u vendosur këtu nga lëvizja, sepse të rite të reja, jo vetëm të Kosovës, por edhe në viseve tjera shqiptare, kanë ardhë këtu, kanë marrë frymëzim, kanë marrë mësim, edhe masi migja im është burgosur dhe ka qëndruar me gati 9 vite në përbugjet Jugoslave, kjo shtëpi ka vazhduar punën dhe primtarin e ti, dhe mund të them që si tradit, në thojza e kësaj shtëpijes ka qenë që gjithë ne, kur kemi arritur moshën 18 vjeqare, për sëri jemi burgosur nga policia, nga forcat serbe, ka qenë... Edhe para të përmë. A ke qenë edhe te burgosur? Po, edhe une kam qenë i burgosur, si i mitur, jam dënuar me një vit burg për të mitur, jam bajtur në burgën e Tuz të Gjilanit, po ashtu ka ndodhë dhe me lavën tim Naimin, të gjithë tjetë me radhë, kurse prindri vllavi Recepit, Asani, edhe i ka qenë indjekur, por ka qenë jashtë dhe kështu nuk kanë arritë burgosën. Duhet të kuptoni se ne kemi jetuar me një regjim të të mërshëm, është diçka e pa përshkrushme, pa përsëriqme dhuna që ka ushtruar e regjimin ndaj lëvizjes, ndaj veprimtarve. Po jo marë si shembul se edhe nëna ime, cila ka qenë edhe analfabete, nuk ka di shkrim edhe lecim, edhe ajo është burgosur dhe është dënuar me 2 vite burg. Apo na tregom pak për bunkerin, cilin e keni mësu pas luftës, apo? Dhe më thonë, këtë shtëpi ka qenë edhe një bunker. Po,
që në fillim, kur ka fillu të ndërtohet kjo shtëpi, pastaj Hoxha Imre Gjepi është burgos, dhe në themelit e kësaj shtëpie, ai e ka vendosën një bunker. Dhe më thonë edhe në atë kohë, ai ka mendu për armatim, për një luft armatosur kundër forcave serbe. Edhe për atë bunker duhet kuptoni rrethonat asaj kohës, ne kemi vepru në një ilegalitet shumë të thellë. Do më thonë, as kush i familjes, ne nuk e kemi ditur që ekziston kjo bunker në shtëpin tonë. Deri sa pas luftës, shoku i tij që e ka ditë, se vetëm ata dy e kanë ditur, na ka treguar dhe pastaj është zbuluar kjo bunker. Dhe mund të shkojmë ta shohim. A vazhdojmë rreze, shohim ekspozitën edhe... Vlen me teksu që kjo shtëpi është bastis prej... prej forcave sërbe në ish Jugoslavi, ma shumë se 10 herë, edhe në gjithë bastisja ata kanë marë materiale, kanë marë edhe, edhe kanë dodhë dhe burgosje të ndryshme të dojve, tezeve, e kështu me ratë. Këtu po i shohim edhe disa tesha, apo na tregën se çka janë qëtu tesha? Po këtu e kemi bo një mini ekspozit të vogël, të shkurt sët për ndirë të 40 vjetorit, këto janë gjesandët e gjyshit personale, kjo është një rrëp i ti, kjo është një farse flokve që hala në vjetën, është prej burgët që e ka pas, këto janë lukë që i ka përdorë në burg, mandej këto janë kartolina që i ka dërgu prej burgët, janë të vetme që nga kanë bjetu, për shkak se gjatë bastisjet që shë thash, i kanë marë forcat sërbe, këto janë disa prej në raportimeve që gazetat në Beograd i kanë bo në atë kohë, është të më rëndësi me thonë që para 40 vjetë kjo shtëpi në gazetat në Beograd është raportu, është paraqis i shtëpi terroriste dhe armiqësore ndaj shtetit, kurse sot po shpallet si shtëpi në mbrojtje të shtetit. Këto janë gjysandët e tij personale. Tesha, do të thonë këto rrobat e tij, aty kemi rrobat e vrasjes gjyshit. Do të thonë me këto rroba është vrar. Këto kanë mbetë ende shajat, janë gjyshja i runë. Këto ende, për shkak se nuk janë marrë ende prej muzeut që me u ekspozu, me këto rroba ka qenë kur është vra. Këto në fotografi për i shohim Recep Mala dhe në Hiberisha, këta dë, dhe këne i kena Jusuf Gërvallën, apo janë prapë... Miju Recep dhe Kadrizeka. Kadrizeka, cilin e mbona dhe Universiteti i Gjilanit. E Kadrizekës. Qëto e kena edhe bunkerin, nëse veç mujnë a me shti ka merë ndyqysh, me po provojnë. E të sakëm që aty janë disa sande personale të gjyshit, disa gjana që i ka përdorë në burg kur ka qenë, Recep Mala ka majtë burg 8 vjetë, një burg të randë, shumicën e viteve të burgët që i ka kalu në vetëmi, edhe janë të pashtu teshat e ti që i ka pas, edhe i kemi edhe teshat e vrasjes, edhe bunkerin Cilin grame, po, pak malë.